Mbas takimit edhe me shefin e administratorit ose administratorin këtu, me Hadixhe Pemën, po edhe me banorin e vjetër, me Islamin, Islam Bozhiqin, tani sjell para jush kryeplakun e kësaj zone, apo të këtij fshati. Është Dashamir Bica, apo jo? Po, po. Përshëndetje, Dashamir. Përshëndetje. Duke ju kërkuar ju, më thanë që është lart, është në lagje, apo të kopshi gështenjeve. Po. Më flisë një tërë. Ju faleminderit shumë për ardhën këtu, për të marrë informacion për punën gështenja, se isha duke mbledhë dhe unë gështenja, se këshu i thomi ne duke mbledhë gështenja. Duke mbledhë, po. Në zonën tonë ka shumë gështenja. Ju lutem fillimisht për kopshin tuaj, pastaj në zonë. Po, për kopshin tim, isha duke mbledhë gështenja. Sa rrënë gështenja keni? Kam 200 rrënë gështenja. 200 rrënë gështenja, bravo. Po janë gështenja të vjetra. Të trashëguara? Po, të trashëguara, po. Për sa vjetësh? Këshu i majmë mendunë. Që i vogël. Po? Edhe zona jonë ka shumë gështenja. Të vjetra, si të themë, mund të kenë 200 vjetë, 300 vjetë mbjellura, vetë nga fshatartë, por tani gromollojmë, nuk ka prodhim si që ka pas më para, ka gështenja shumë, por... Po përgatitesh për fesë, sepse të dilën e fundit të çdo tetori e keni fest. Të fest, të ditë premte është ajo. Ditë premte, po. Po, po. Më korrigjoni, faleminderit. Po, ditë premte. Po bëhesh gati? Po, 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 po bëhem gati. Po. Po bëhem gati. E keni të mirë, të bukur gështenjën? Shumë e mirë është, shumë cilësore, është shumë e mirë, por duhet të çik tregu më i mirë, flasim për këtë vit. Por nuk kemi edhe hirë që t'i grumëllojmë, t'i mledhim, sepse kanë ikur gjithë jashtë shtetit. Kanë lëviz, djemë të ri kanë lëviz. Kanë lëviz djemë të ri, po, po, po. Kanë ikur gjithë, se s'kemi qarë. Ne kemi ngellë shumë pak jërës. Po mirë, tani do t'ju pysa të erë, se jene edhe kryeplak këtu. Po. Në këtë fshatë, në këtë zonë. Sa tokë keni ati lartë? Në gështenjë po edhe tokë që mund t'a mbildi me bimë të tjera, bujësore? Po tokë, se tokë, nuk kemi shumë gështinje këshu në tokë të prodhuse, po kemi këshu në pyje, në vene, në pyje më shumë. Por, ka shumë edhe kja lagja këtu, quhet lagja Bozhiq, lagja Qaf, jemi kata lagja të kemi shumë. Por, s'ka i rëzë më që të dhëmë. E dipë se pa të bëjë të pyti? Po. Dashi, për t'ju thëmë, qëfar është toka për ty dhe familjen tënde? Toka. Toka për mua është një, si ta them unë, është arë për mua, sepse kam, jam në venin tim, jam në pronën time, po në noj, por emigracion është emigracion. Për dirë sa pjesa me madhe ka ikur, zdo da di fare se qëfar ka këto, ka tokë, ne kemi gështenja. Nuk them se kemi shumë përdhim si që kemi pas më para, po mirë është puna. Toka, po s'kemi ku, pak malë që kemi, s'kemi ku ta qërëm, nuk kemi pi grumëllimi, që në ndimon e dhe shteti, por do mundojmë të shkojmë natën poshtë, ashesim në për tregjet private. Nëse do t'ju ofrohi në këmbim të tokave tuaja dhe të kopshit tuaj me gështenja, një vilë shumë e bukur në Tiranë, për t'jetuar në Tiranë? Jo, pra. jo këtu. Nuk e ndronë? Nuk e ndronë. Do qëndrosh këtu? Po, po, këtu do qëndroj. Ta një rënija, nuk e di se që fa më bënë rënija, por ne mosha një me jojë. Nuk e ndëroj pronën me një vilë në Tiranë. Pra nda dhe ju pyte për tokën tuaj. Por t'ju thënë, qëfar ju lidhë me tokën? A është ajo një dashuri e madhe për ju? A është shumë dashuri. Me gjitha të i dashur dashin, me disnesh, a se kuptoj dhe unë nga jetë në qytetë. Shpresa vdese fundit. Dihet ajo që shpresa vdese fundit, por ja pa rritje. Për njerëzit që punojnë, për njerëzit që janë të lidhur shumë me tokën, për ata që zgjohen herë të mëngjes, edhe për nevojat e tjera, sepse familjet mbajnë edhe bakti. Dikush mandelin, dikush mandhin, dikush mandlopën, ju duhet zgjohen herë të mëngjes. Shumë herë të zgjohen. Pastaj të dalin ndoshta tek ara e vogël, ku mbjellin zazavatet. Pastaj të kushtohen tani, sidomos në këtë sinë, edhe pemëve, edhe gështenjave. Gështenja. Apo jo? Po, po, gështenja është. Kjo do të thotë që njeriu sakrifikon për të mirën e jetës tij, për të mirën e familjes, apo jo? Po. Dhe mua vjen shumë mirë që gjej këtu një banor vendas, besoj autokton je, nga kjo zonë këtu. Po, po, po. Që e do tokën e tij dhe e mbështet jetën pikërisht nga puna, nga djersa, nga sakrificat e veta. Ju përshëndes dashkë. Edhe ju përshëndes, shumë faleminderit për
Okej. Okay. Sa erdhe. Gjithë mirë, faleminderit. Shumë faleminderit.